Nga java e ardhshme, njësi të lëvizshme vaksinime do të ndalojnë në çdo shtëpi të moshuarish apo personash me aftësi të kufizuar që dëshirojnë të marrin injeksionin anti-Covid, por nuk mund të shkojnë në qendrat shëndetësore. Ndaj ftojmë të gjithë qytetarët, ata cilët ende nuk janë vaksinuar, për të paraqitur pranë qendrave shëndetësore apo për të kontaktuar nëpërmjet mjekut familjes dhe për të kërkuar vaksinën e tyre edhe në pranë banesave tyre. Ne jemi të gatshëm që ta ofrojmë edhe këtë shërbim. Ndërkohë që njësitë e lëvizshme për vaksinimin janë duke u përgatitur dhe ne duke filluar nga java që vjen do të jemi në terren me njësitë e lëvizshme të vaksinimit për të kryer dhe vaksinimin pra afër komuniteteve që ende nuk kanë mundur pra ta marrin vaksinën. Ministre e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu e bëri të ditur nga Lushnja, ku tha gjithashtu se gjatë verës fushata e vaksinimit do të intensifikohet me qëllim që vjeshta të gjej sa më shumë persona të imunizuar. Jemi tashmë në grup moshën plus 50 vjeç, por gjithashtu po vijojmë me kombinim pra edhe me grup mosha të tjera. Ditët e hapura të vaksinimit do të vijojnë, do të kemi ditë hapura të vaksinimit edhe për gjatë muajit korrik, edhe për gjatë muajit gusht, në mënyrë që të sigurojmë që sa më shumë qytetarë të grup moshave të ndryshme të jenë vaksinuar. Aktualisht, rreth 407.000 persona i kanë marrë të dy dozat anti-Covid, ndërsa numri total i vaksinave të kryera ka shkuar në rreth 974.000.